29 raste me koronavirus janë zbuluar në 24 orët e fundit në vend, 13 prej tyre në burgun 313 në Tiranë. Vatër e nxehtë mbetet edhe Kruja, në fasoneritë së cilës ka nisur testimet masive. Kamera e televizionit Klan sjell pamjet e procesit të testimit. Në qendrën spitalore Nën Tereza nisën për herë të parë testimet serologjike. Analiza do zbulojnë se kush e ka kaluar koronavirusin. Të parë do testohen mjekët, infermierët dhe punonjësit e policisë. Parlamenti miraton vendimin e qeverisë për të shtyrë gjendjen e emergjencës si pasojë e pandemisë deri më 23 qershor. Vendimi mori 91 vota, ndërsa ministrat u japin përgjigje akuzave të opozitës për menaxhimin e situatës dhe tenderat. Lidhja Demokratike e Kosovës sakton ish zëvendës kryeministrin Abdullah Hoti si kandidat për të marrë postin e kryeministrit. Albin Kurti reagon duke quajtur akt antikushtetues dhe padrejtësi ndaj partisë që fitoi zgjedhjen. Organizata botërore e shëndetësisë deklaron se gjysma e viktimave të COVID-19 në Europë janë të moshuar që jetonin në qendrat e përkujdesjes, të cilët humbën jetën si pasojë e mungesës së shërbimit të nevojshëm. UEFA vendos që kampionatet e futbollit në Europë të mbyllen deri më 3 gusht. Nëse nuk do të jetë mundur luajtja e ndeshjeve, federatat duhet të shpallin kampion ekipin që është aktualisht në krye të tabelës. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta. Do të njemi me informacionet më kryesore sa i përket situatës koronavirusit. 29 raste të reja me COVID-19 janë shënuar në 24 orët e fundit në vendin tonë. 13 janë në burgun 313 në kryeqytet, kurse pjesa tjetër i përket Shkodrës dhe Krujës. Tirana, Kruja dhe Shkodra janë vatrat kryesore të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë. Nga 29 rastet e reja, 20 janë në kryeqytet, ku 13 prej tyre janë persona që vuajnë dënimin tek institucioni i paraburgimit 313. Në 24 orët e fundit janë testuar 240 persona të dyshuar me COVID-19 dhe 29 prej tyre ka rezultuar pozitiv. Një nga personat e konfirmuar pozitiv me COVID është një personel shëndetësor i vetë izoluar në shtëpi. Në rastet e reja, 20 persona janë nga Tirana, 13 përkasin një vatre të një institucioni të vuajtjes së dënimit, 7 raste janë pozitive nga Kruja dhe 2 raste nga qyteti Shkodrës. Në të gjithë qytetet e prekur nga COVID-19 janë në total 100 vatra infeksioni. Në javën e 7 të pandemisë rezultojnë 663 të infektuar. Vetëm 34 pacient po marrin ndihmë mjekësore në 2 spitalet COVID. Në shërbimin infektiv janë 26 të shtruar, nga të cilët 4 pacient janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi, janë 8 pacient të shtruar. 4 pacient janë terapi intensive në gjendje të rënduar, ndërsa 4 pacient janë në pavian. Fatmirësisht listës të shëruarve janë shtuar edhe 29 pacient që kanë rezultuar negativ në 2 testet e kryera për COVID-19. Kemi 29 pacient të shëruar dhe numri i tyre ka shkuar në 385. Mes të shëruarve janë edhe 5 infermierë në Kukës dhe Fier, duke çuar numrin e personelit shëndetësor që kanë fituar betejën me COVID-19 në 47. 5 qytetet, Berati, Lezhë, Mirdita, Rogozhina dhe Tropoja, kanë dalë nga harta e të infektuarve, pasi të gjithë të prekurit me COVID janë shëruar duke mos shënuar asnjë rast të ri. Fasoneritë e Krujës janë shndëruar në shqetësimin kryesor sa i përket përhapjes së COVID-19. Autoritetet kanë nisur një testim masiv të punonjësve të këtyre bizneseve, proces të cilin ne kemi mundur ta ndjekim me kamerën tonë. Olta dhe Silvana, specialiste nga kujdesi shëndetësor i Krujës, po bëhen gati të testojnë për COVID-19 punonjësit e një fasonerie. Në këtë fasoneri në zonën e Fushkrujës nuk ka asnjë rast të konfirmuar me COVID-19, por ekipi mjekësor do të bëjë një vlerësim rastësor të riskut. Prania e specialisteve nuk i pengon 42 punonjësit e ndërmarrjes që të vijojnë punën. Nga lista e plotë që u dorëzohet, Olta dhe Silvana përzgjedhin vetëm 10 persona për testim. Për secilën prej tyre plotësohet formulari me të dhënat personale dhe rrjetin e kontaktit.
Marrja e tamponit nuk zgjat më shumë se 30 sekonda. Kontrollet në fasoneri janë bërë të zakonshme që nga nisja e pandemisë, dhe i pronarit nuk i mbetet tjetër veç se të zbatojnë në mënyrë strikte protokollin e sigurisë. Pajisa punëtorët me maska, me doreza, me dezinfektues çdo tavolinë. Ke frikë për veten? Frikë kina gjithë, për familjen e për gjithë, po çfarë të bëjmë? Rreth 60 minuta më vonë, tamponët nisën për në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik në Tiranë. Në zonën e Krujës ka rreth 27 fasoneri, 11 prej të cilave janë mbyllur. Që nga rastet e para me Covid-19, testimi vijon edhe për familjarët e tyre. Kujtimi është paraqitur vullnetarisht në spitalin e Krujës. Bashkëshortja e tij, punonjëse në një fasoneri, rezulton pozitive me Covid-19. Edhe ai u testua. Bashkëshortja ka punu të fasonat, po ajo për 5 javë s'ka shkuar punë. Pa kontakte me gruan s'kam pas. Po unë jam edhe i operuar, për merak e kam bëmë fort. Ambulanca sjell një punonjës e fasonerie, nuk paraqet shenja, por testimi për të është i detyrueshëm. Zonjë, ku keni punuar? Mi fasoneri këpucësh. Ka pasur raste pozitive? Zdimi që unë jem në shtëpi, ti që me të thamë. Qa i përket distancës, çdo gjë i kemi pas. Vetëm në qytet janë 150 familje fasonësh të karantinuar. Rasti i parë në rrethin e Krujës konsiderohet totalisht e mbyllur, janë gjithë shëruar, ndërkohë që me rastin e fasonerive, ne kemi karantinuar të gjithë listën e punojësve që na është dhënë nga fasoneria, nuk ka dalë rasti i parë. Vetëm të mërkurën autoritetet gjobitën edhe 2 fasoneri të tjera në Krujë për shkak se nuk respektonin distancat mes punonjësve. Burgu 313 në kryeqytet është një vatër tjetër e re infeksioni. Të dënuarit e prekur me Covid-19 po qëndrojnë në qeli të veçuara, ndërkohë që janë rritur masat e sigurisë për të evituar çdo situatë që mund të krijohet aty. Pas konfirmimit të rastit të parë të prekur me koronavirus, edhe 13 të burgosur të tjerë në burgun 313 kanë rezultuar të infektuar. Ata tashmë po mbajnë të izoluar në ambientet e burgut në qeli të veçanta, ndërsa në perimetrin e jashtëm qëndrojnë forcat e gatshme të policisë për të ruajtur sigurinë e burgut. Rasti i parë i zbuluar me koronavirus ishte ai i italianit Giovanni Di Cosimo një ditë më parë, ndërsa për autoritetet mbetet e paqartë se si u infektua italiani pasi prej një muaji janë pezulluar takimet me familjarët dhe në sistemin e burgjeve po zbatohet një protokoll i rrept sigurie për parandalimin e përhapjes së virusit Covid-19. Mësohet se personat e infektuar janë në gjendje të mirë shëndetësore dhe mbajnë të izoluar në qelitë që janë përgatitur për personat që do të izolohen në kuadër të regjimit 41 bis. Në të njëjtën kohë do të zhvillohen testet të tjera për të parë nëse ka persona të tjerë të prekur nga koronavirusi. Sa kaq janë shtuar edhe masat e sigurisë pasi forcat operacionale të policisë së burgjeve qëndrojnë në gatishmëri për të shmangur çdo situatë që mund të krijohet në ambientet e brendshme ku qëndrojnë të izoluarit. Nga ana tjetër, Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve dhe Ministria e Drejtësisë nuk kanë reaguar ende për situatën e krijuar në institucionin në varësi të tyre. Kjo ka sjellë edhe reagimin e Komitetit Shqiptar të Helsinkit ku kërkohet informimi i opinionit publik dhe në veçanti të familjarëve të personave që mbahen të izoluar në burgjet e vendit. Në qendrën spitalore universitare Nën Tereza ka nisur sot testimet serologjike për të kuptuar se kush e ka kaluar koronavirusin. Testimet do të nisin fillimisht për mjekët, për të vijuar më pas me efektivët e policisë. Prej kësaj të hënë në laboratorin e qendrës spitalore universitare Nën Tereza kanë nisur testimet serologjike. Të parët që i janë nështruar vlerësimit të imunizimit janë bluzat e bardha të qendrës spitalore universitare Nën Tereza, por testet e para janë provë për kitin. Testimet kanë nisur për personelin e QSOT-s, persona që kanë qenë më në kontakt me infeksionin. Aktualisht ne do të bëjmë një sasi ose një kampion mostrash për të bërë një vlerësim paraprak të kitit. Testi i serologjisë, i cili do u kryet edhe të infektuarve me Covid, tregon antitrupat për sëmundjen. Mesatarisht në orë, aparati mund të kryet e rreth 150 testime është kapaciteti për orë i aparaturës. Testimi serologjik konsiston në përcaktimin e antitrupave në serumda, domethënë antitrupave ndaj virusit. Kto janë dy lloj antitrupash, janë të tipit të IgM-ve, që gjenden në fazën akute të sëmundjes, dhe janë të tipit të IgG-ve, që tregojnë për një individ që e ka kaluar sëmundjen. Analiza serologjike kryet përmes gjakut, pas bluzave të bardha dhe të infektuarve me Covid. Testi do u kryet edhe punonjësve të policisë.
Mbi situatën do të kemi në këto momente drejt për drejt shefin epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, zonjën Eugenia Tomini. Zonja Tomini, të përshëndes dhe faleminderit që jeni në televizionin Klan. Ju përshëndes dhe unë, faleminderit për ftesën. Përveç Vatrës, në burgun 313 janë dhe 7 persona të tjerë që kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Bëhet fjalë për një vatër të re, apo janë si zakonisht kontaktet personave të infektuar më parë? Referuar të dhënave që edhe deklarata e Ministrisë kanë tjerë dhe juve sapo e deklaruat, rastet e reja janë raste të reja si raste primare dhe një pjesë e tyre janë dhe kontakte apo raste sekondare që vinë si rrjedhje kontakte të ngushtë me personat që janë konfirmuar pozitiv. Hetimi epidemiologjik i thelluar kanë bjerë në pa dhe kontakte dytësore të cilat rezultojnë për shkak të periudhës inkubacionit të gjatë, rezultojnë pak më me vonesë në ditë në momentin kur ato shfaqin shenja fillestare të sëmundjes apo në ditën e 5 të 6 kur pretendohet që të kemi pasur kontakt me rastin pozitiv. Janë raste të shkëputura dhe raste sekondare të rasteve primare si rrjedhje transmetimit të zinxhirit të infeksionit. Ndërkohë, sipas Institutit të Shëndetit Publik, në Kruj ka vetëm një vatër infeksioni, siç mund edhe ta keni ndjekur, ne kemi ndjekur disa prej testimeve që janë kryer në fasoneri të tjera. Përse po kryen këto testime? Për të krijuar një lloj sigurie tek punonjësit, apo sepse ka persona të cilët kanë shfaqur simptoma të COVID-19? Duhet theksohet se jemi në vijim të hetimit epidemiologjik në rrethin e Krujës dhe pikërisht në fasonerin që ishte vatra epidemike. Testimi ka disa kritere, duhet kemi shenjat klinike dhe duhet kemi kontakt i ngushtë i personit që ka rezultuar pozitiv. Gjurmimi i thelluar dhe i zgjeruar bën që të shkëputesh nga grupi i parë apo nga rreti i ngushtë i kontakteve të rastit pozitiv dhe të kalojmë në brezin e dytë apo të tretë. Ky hetim epidemiologjik bën që këto testime të zgjerohen në masë dhe hetimi epidemiologjik po vijon edhe në këto momente. Ka një pretendim nga opozita se kufizimet nuk kanë sjellë rënje të numrit të prekurve me COVID-19. Sot kishte 29 raste të reja, njësoj si më 4 prill. Cili është komenti juaj si specialiste? Realisht, situata epidemiologjike dhe epidemia e COVID në vend, pa diskutim që nëpërmjet masave të marra, pati këtë peshë kundrejt popullatës dhe kundrejt sistemit shëndetësor njëkohësisht. Dhe duhet thënë që e kemi thënë ne e kanë vlerësuar dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe strukturat tjera që marrja masave në kohë bëri që të kemi një epidemi të butë, një kurbë epidemike të tillë, një sistem shëndetësor që ju përgjigj më së miri duke krijuar kapacitete, shtretër, oksigjenoterapi, shfrytëzimi i shtratit kryesisht reanimator ishte në kapacitetet e duhura. Dhe në vlerësimin tonë epidemiologjik ishte një kurbë e butë me një pikë rreth atyre javëve që ne kemi deklaruar, pavarësisht se gjurmimi i thellë dhe periudha e inkubacionit e zgjatur bën që dita ditës të kemi shfaqje të rasteve, ndoshta me një ritmicitet apo me një trend në rritje që ndryshon nga dita në ditë. Zonja Tomini, të falenderoj për këtë sqarim të situatës në këtë lidhje të drejt për drejt për televizionin Klan. Do të ecim më tej me 91 vota, Parlamenti ka miratuar vendimin e qeverisë për të shtyrë gjendjen e fatkeqësisë natyrore deri më 23 qershor. Ndërkohë, në seancën plenare, disa nga ministrat u kanë kthyer përgjigje akuzave të Partisë Demokratike për sa i përket menaxhimit të situatës dhe tenderave. Parlamenti votoi për ta shtyrë edhe me 60 ditë të tjera gjendjen e fatkeqësisë natyrore të shpallur për shkak të pandemisë së koronavirusit. Kanë votuar pro 91 deputet, kundër 5, 3 kanë abstenuar. Por edhe pse mori 91 vota pro, një pjesë e përfaqësuesve të opozitës parlamentare ishin kundër kësaj shtyrie. Sot thoni që hajde lirojnë bizneset, rastet po rriten, dhe kur kishin vetëm 8 raste në fillim të marsit, ju ndërpret çdo gjë. Ndërsa Myslim Murrizi, duke shprehur kundërshtinë e tij, ironizoi dhe ndryshimet e raporteve të mazhorancës me kreun e shtetit, i cili pas dekretimit të ndryshimeve në kodin penal, i cilësoi të domosdoshme amendimet ligjore. Flisni para se të mushni kutin me dashurinë e gjirit, lalëzit dhe të aleancës një prillit njalave. Nga gjithë kjo pandemi, ajo që mu më knaq shumë është rikthimi pas një divorci formal me rojen, gardianin, Skënderbeun e Kushtetutës, beslidhjes Lezhës nr. 3.
Por ta u lanë balla si dëshmi të seriozitetit që paraqet prekja nga Covid-19, ju kërkoi deputetëve të opozitës të komunikojnë me Adriatik Alimadhin, i vetmi deputet që rezulton të jetë prekur deri më tani nga ky virus, e që vetëm 2 ditë më parë la spitalin infektiv, ku qëndroi për afro 1 muaj. Pyetini zotin Alimadhi se si është kalosh Covid-19 dhe pastaj hajde na shisni dëngla këtu se nuk është situatë e një fatkesie. Ministri i Rindërtimit dhe Ministri e Mbrojtjes i kthye përgjigje akuzave të opozitës si brenda ashtu dhe jashtë parlamentit për menaxhimin e keq të situatës ekonomike. Me emra 52.000 qytetarë kanë marrë pagën e parë të luftës. Sot janë 11.000 me paketën e dytë të aprovuar. Janë $100 milion që është instrumenti garancisë, të gjitha bankat e kanë firmosur. Janë 0 prokurime sekrete për këtë çështje. Të gjitha procedurat janë bërë konform ligjit prokurimit publik. Edhe gjatë kësaj seance, pjesa më e madhe e deputetëve ishin të pajisur me maska dhe doreza dhe qëndruan të ulur në distancë nga njëri tjetri. Por këto masa nuk u respektuan nga të gjithë. Për këtë arsye, kreu i grupit kuvendor socialist propozoi që të ketë një vendim qeverie për mbajtjen e maskave me detyrim. Në të kundërt, propozoi ai parlamentit të mos mblidhet më në seancë plenare. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur këtë mesditë krerët e partive aleate për të diskutuar mbi qëndrimin e unifikuar të opozitës për mënyrën e përballimit nga qeveria të situatës së krijuar nga Covid-19. Takimi i mesditës vjen në një kohë kur parlamenti zgjati edhe me 2 muaj deri më 23 qershor gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Partia Demokratike më herët e ka cilësuar antikushtetuese zgjatjen e këtij afati. Opozita thotë se do të bëjë propozime lidhur me pagën e luftës dhe ndihmën financiare, duke i cilësuar më herët 2 paketat e qeverisë të pamjaftueshme për përballimin ekonomik të situatës që po kalon vendi. 37.773 punonjës kanë marrë ndihmën financiare për 40.000 lekësh nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Sipas të dhënave të tatimeve, në 2 ditët e para kanë aplikuar mbi 18.000 biznese për të përfituar nga paketa e zgjeruar me mbi 43.000 punonjës. Pjesa më e madhe kërkesave është pranuar dhe është bërë hedhja në llogarinë e çdo punonjësi. Tatimet janë duke përpunuar edhe kërkesat e bizneseve që janë refuzuar nga paketa e parë për të verifikuar nëse janë përfitues ose jo nga ajo e zgjeruara. Për aplikimet e refuzuara, bizneset do të dërgojnë ankesë pranë tatimeve. Gjimnazi Sami Frashëri në kryeqytet do të shembet për të rindërtuar nga e para pas dëmtimeve që pësoi nga tërmeti 26 nëntorit. Bashkia e Tiranës thotë se shpreson që puna të nisë këtë verë. E ndërtuar në vite 60, Gjimnazi Sami Frashëri është në shkollat e para që do të rindërtohet pas dëmeve të shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit. Shkolla do të shtrihet plotësisht në territorin në cilin shtrihet shkolla sot. Por ne synojmë që ajo të jetë pak në rreth 20-30% më e madhe se ajo që është sot. Me klasat të qëndrueshme, me ndriçim të mirë, plotësisht e termoizoluar, jo vetëm ambientet sportive, por edhe ambientet e tjera do të ketë më shumë mundësi që të përdoren nga komuniteti në orare që shkollat nuk do të jetë në punë. Po kur do të nisë ndërtimi i saj? Ne shpresojmë që të kemi mundësi që në një periudhë të shkurtër, pra jo më larg se 1 muaj gjysmë 2 muaj, të kemi gati dhe të kemi mbaruar gjithë procedurën e prokurimit dhe më pas të fillojmë procesin e ndërtimit që në fillimin e verës së këtij viti, në mënyrë që të kemi mundësi që në periudhë për 1 vit e gjysmë të kemi shkollën e mbaruar. Godina e re pritet të jap fund edhe mësimit me 2 turne, po deri atëherë gjimnazistët e Sami Frashëri do të vijojnë mësimin në shkolla të tjera. Në listën e shembjes së Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit janë 32 shkolla dhe 49 pallate të cilët u dëmtuan nga tërmeti i 26 nëntorit. Puna ka vijuar edhe gjatë ditëve të pandemisë. Edhe pse jemi në situatë gjendje së jashtëzakonshme për shkak të pandemisë nga koronavirusi, në vend vijon shembja e objekteve të rrezikshme të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit, 1 vit më parë. Janë 49 pallate që do të shembe në Kavaj, Vorë dhe Kurbin. Po ashtu fadromat e Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit kanë nisur aksionin e shembjes edhe për 32 shkolla, të cilat kanë rezultuar të rrezikshme pas akte ekspertizave të thelluara të kryera nga specialistët e Institutit të Ndërtimit. Të dëmtuara rezultojnë edhe një kopësht dhe një qendër shëndetësore në Krujë, si dhe 2 të tjera në Durrës. Pak ditë më parë, Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit shembi 9 objekte në Thuman,
Shkolla 9-vjeçare e Marikajt, një ndërtim 3 katësh, do të shembet me shpërthim të komanduar. Qeveria prezantoi para pak ditësh edhe projektet e rindërtimit të Thumanës dhe Vorës. Por Partia Demokratike ka akuzuar sot qeverinë se tenderi i rindërtimit në vlerën e 76.4 milion eurove është paracaktuar, pasi nga gara janë përjashtuar kompanitë ndërkombëtare. Me një procedurë të kufizuar, antiligjore, kompanitë ndërkombëtare janë përjashtuar de facto nga gara, por edhe kompanive shqiptare nuk u është lënë kohë mjaftueshme në dispozicion për të përgatitur dokumentacionin. Në shkeljet hapur të ligjit, qeveria u ka dhënë kompanive gjysmën e kohës që parashikon ligji për të bërë pjesë e tenderit më të madh të kryer për këtë vit. Janë vetëm 10 ditë, ku në ligj përcaktohet shprehimisht se për procedurën e kufizuar të vendosur nga qeveria duhen minimalisht 20 ditë. TV Klan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në TV Klan.al. Informo në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin TV Klan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në TV Klan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të shohim tani zhvillimet politike në Kosovë, drejt për drejt nga Prishtina është Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, ka pasur zhvillime të rëndësishme dhe duket se vendi po shkon drejt krijimit të një qeverie, apo jo? Përshëndetje Anjola, po presidenti i Kosovës tashmë ka kërkuar zyrtarisht nga Lidhja Demokratike e Kosovës që të dërgoj emrin e mandatarit për kryeministër, dhe Lidhja Demokratike e Kosovës në një mbledhje që ka pasur sot, pas mbledhjes ka njoftuar se Abdullah Hoti do të jetë kandidati i kësaj partie për kryeministër të vendit. Kjo parti synon që bashkë me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, nismë socialdemokrate dhe minoritetet të qeverisë me vendin. Për më tepër të ndjekim kronikën në vazhdim. Abdullah Hoti është kandidat për kryeministër nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila synon të qeverisë me vendin pas shkarkimit të qeverisë Kurti. Presidenti tashmë zyrtarisht ka kërkuar emrin e mandatarit nga kjo parti, e cila thot se mund të krijojë qeverinë bashkë me AAK-n, nismën dhe minoritetet. Hoti tha se sfida e parë me të cilën do të përballet qeveria e re e Kosovës do të jetë pandemia COVID-19. Sfidën e parë, menaxhimin e pandemisë. Sfida e dytë do të jetë rimëkëmbja ekonomike, sepse tona vlerësimit janë që pasojat ekonomike të kësaj pandemie do të jenë bukur të mëdha. Krahas kësaj, Hoti tha se sfidë tjetër mbetet çështja e dialogut me Serbinë, derisa ka premtuar se do të bashkëpunojë edhe me vetëvendosjen, por kryeministri në detyrë Albin Kurti ka vlerësuar se po i bëhet e padrejt partisë së parë. Por sa të shohim dokumentet zyrtare me tekst në letër e me nënshkrime poshtë, ne do të mund të japim vlerësimet tona për këtë gjë. Në vitin 2014 ne kemi konsideruar që shumica parlamentare formohet në Kuvendin e Republikës. Mirë po, pati një akt gjykim të gjykatës kushtetuese që e definoi shumicën si shumicë absolute dhe si shumicë relative. Ndërsa pak minuta pasi kërkoi zyrtarisht emrin e mandatarit LDK-s, presidenti Hashim Thaçi ka zhvilluar një takim me ambasadorët e vendeve të Kuintit. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do të njohin të gjitha certifikatat të fitosanitare të produkteve ushqimore, duke i dhënë kështu fund bllokimit të mallrave në kufi gjatë viteve të fundit. Ministrat e buqësisë së dy vendeve, Bledi Çuçi dhe Trajan Dimkovski, kanë dakordësuar variantin final të marrëveshjes, e cila pritet miratohet së shpejti në kuadër të nismës së Schengenit ballkanik. Marrëveshja fitosanitare mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut sjell njojën e ndërsjellë të institucioneve dhe instrumenteve laboratorik vlerësues të cilësisë së prodhimeve me destinacion eksport-importin mes dy vendeve. Grupet e punës po punojnë që të përfshinë të ardhmen edhe njojën e certifikatave të produkteve me origjinë shtazore. Do të shohim tani situatën e koronavirusit në Maqedoninë e Veriut, drejt për drejt është Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, të përshëndes, cilat janë vendimet e fundit të autoriteteve sa i përket përballimit të situatës dhe a flitet për lehtësim të masave?
Po, përshëndetje. Atëherë këtu në Maqedoninë e Veriut, gjatë ditës së sotme ka hyrë në fuqi dekreti për mbajtjen e obligueshme të masave mbrojtëse, edhe atë siç janë dorezat dhe maskat për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut në tërë territorin e vendit. Sa i përket masave letësuese, për njëkohësisht pra nga dita e sotme vlen të njëjtat, ku qeveria ka marrur vendime dhe atë për lehtësimin e kufizimit të lëvizjes së qytetarëve, më konkretisht për orën policore, e cila gjatë ditëve të punës ka filluar nga ora 16, nga dita e sotme do të filloj prej ora 19 dhe do të zgjas deri në orën 5 të mëngjesit, ndërsa gjatë fundjavave, e cila ditë më parë, javë më parë fillonte nga dita e premte në orën 16, tani më do të filloj nga dita e shtunë në orën 15 dhe do të zgjas deri në ditën e hënë në 5 të mëngjesit. Njëkohësisht, në sa i përket numrit të infektuarëve me virusin korona, gjatë ditës së sotme kemi pasur 41 raste të reja dhe numri të infektuarëve me COVID-19 ka shkuar në 1300 persona. Mirë po, deputetët e lëvizjes, më konkretisht të LSDM-s, lëvizjes Besa dhe Aleancës për Shqiptarët kanë kërkuar nëpërmjet një iniciative që të mblidhet kuvendi dhe të mbajë një seancë të jashtëzakonshme me të vetmin qëllim për të verifikuar shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme nga ana e presidentit të vendit Stevo Pendarovski. Mirë po, një gjë e tillë është e kundërshtuar nga deputetët e BDI-s dhe VMRO-DPMN-s. Gjumadijet, falenderoj për raportimin e detajuar, ndërkohë Organizata Botërore e Shëndetit thotë se gjysma e viktimave si pasojë COVID-19 në Europë kanë humbur jetën si pasojë e mungesës së kujdesit shëndetësor. Drejtori rajonal i OBSH-s për Europën Hans Kluge thotë se gjysma e viktimave të COVID-19 në Europë kanë humbur jetën në qendrat e përkujdesjes. Gjatë një konference për mediat në Kopenhagen, ku ndodhet qendra për Europën, Kluge utoroqi vëmendjen autoriteteve të shteteve europiane se kanë lënë pa përkujdesje shumë pacient të shtruar në klinika dhe azile, çka u ka marrë atyre jetën. Shkak për një situatë të tillë është bërë mungesa e theksuar e stafit mjekësor, çka i ka gjetur të papërgatitura klinikat dhe spitalet në disa vende europiane për të përballuar një situatë të tillë. Kreu i OBSH-s për Europën tha se mjekët dhe infermierët janë heronjtë e panjohur të pandemisë, të cilët shpeshherë paguan më pak nga ç'meritojnë, janë të mbingarkuar në punë dhe u rrezikohet jeta nga kontakti i vazhdueshëm me të infektuarit. Në gjithë kontinentin numërohen mbi 100.000 të vdekur nga koronavirusi. Në Francë dhe Spanjë, dhjetërat moshuar të infektuar me COVID-19 janë gjetur të vdekur në azile nga pamundësia e stafeve mjekësore për t'i kuruar. Në gjithë globin numërohen mbi 2.6 milion të prekur, prej të cilëve më shumë se 185.000 kanë humbur jetën, ndërsa 27% e tyre janë shëruar. Shtetet e Bashkuara janë vendi me shifrat më të larta të përhapjes. Gjatë 24 orëve të fundit u shënua një rekord i ri prej 2492 të vdekurish. Megjithatë, në New York, vatra më e nxehtë e këtij vendi, situata duket e stabilizuar pasi numri i viktimave dhe të infektuarve të rinj po bie në mënyrë të qëndrueshme. Në Spanjë dhe Itali, numri i viktimave ditore është 9500 prej disa ditësh, ndërsa në Francë, Instituti i Statistikave dha alarmin se ekonomia e vendit është si një i sëmur nën anestezi, pasi aktiviteti privat ka pësuar një rënje drastike nga pandemia me 41%. Komisioni Europian po planifikon të përdorë 2 triliard euro për rimëkëmbjen ekonomike të vendeve europiane pas recesionit të shkaktuar nga pandemia globale e COVID-19. Për kancelaren gjermane Angela Merkel, ky akt tregon se sa i rëndësishëm është solidariteti europian për ditë të vështira si këto që po kalon e gjithë bota. 2 triliard euro po planifikon Komisioni Europian të përdorë për rimëkëmbjen ekonomike të vendeve anëtare pas recesionit të thellë të shkaktuar nga pandemia e koronavirusit e këtij viti. Bëhet fjalë për një plan afatgjat ekonomik që do të përdoret kryesisht për buxhetet nga viti i ardhshëm deri në 2027, i njohur ndryshe si instrumenti i rigjenerimit. Sipas propozimit të Komisionit Europian, deri në 320 miliard euro u vjen në dispozicion qeverive të vendeve anëtare të Unionit për t'u marrë në formë kredish, duke nisur nga 1 qershori i këtij viti. Pjesën më të madhe të fondit, qeveritë europiane mund t'i përdorin për kredi me afat të gjatë, që mund të nisin të shlyen pas vitit 2027. Fondi prej 2 triliard euro parashikon po ashtu edhe grantet shumta për vendet anëtare, që po përballen me situata të vështira nga përhapja e COVID-19-s dhe që mund t'i ndihmojnë këto vende në përballimin e pandemisë. Ky fond afatgjat parashikohet të vihet në dispozicion vendeve anëtare duke nisur nga 1 janar i vitit ardhshëm. Gjatë fjalës së saj në Parlamentin gjerman, kancelarja Angela Merkel tha se ky fond tregon arsyeën e ekzistencës së Unionit, që shprehet përmes solidaritetit. Merkel kërkoi që parat të vijë në dispozicion sa më shpejt qeverive të vendeve anëtare. Megjithatë, plani do të nështrohet diskutimeve në samitin e liderëve të kësaj të njëjteje. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne. Edicioni radhës vjen orën 19:30 minuta. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.